festë të madhe në familjen e Medës dhe Lules. Meda sot ka shumë arsye për të festuar. Djali I tij I parë, që e dha epitetin baba, sot feston ditëlindjen. Lule uroi me fjalët më të bukura të birin. Ky është urimi I saj. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.